të votojnë apo jo 16 vjeçarët. Të rinjt janë një objektiv i përhershëm i partive politike. Ato ngren forumet e tyre rinore duke të rrequr shumë zënës edhe nga shkollat e mesme. Ata bëhen pjesë e fushatave dhe japin kontribute të mëdha politike, por ata nuk mund të votojnë pa mbushur moshën 18 vjeç. Ulja e moshës së votimit nga 18 në 16 vjeç është një diskutim ende i hapur në shumë vende të botës. Në Shqipëri ishte Sali Berisha që kërkoi i pari uljen e moshës së votimit deri në 16 vjeç në zgjedhjet e vitit 2013. Propozimi të Berishës ju bashkua atë kohë edhe ish kryetari LSI-s, Ilir Meta. Ai u shpreh se është thjesht çështje vullneti. Por kjo nuk u mirëprit nga kreu i prezencës së OSB-s në Tiranë atë periudhë, Eugen Wolfarth. Mendoj se ndoshta mund të jetë një opsion për të ardhmen, ndoshta në zgjedhjet e 2017-s, sepse asgjë nuk është e pandryshueshme. Por për këto zgjedhje nuk ka kohë, jemi vetëm 3 muaj para zgjedhjeve dhe mesa jam në dieni ka dal edhe ekstrakti pari listave të votuesve. Është shumë e rëndësishme që të kemi një situatë që ndryshme para zgjedhjeve, të mos bëhen ndryshime si kjo, apo ndryshime të emrave të komuniteteve. Kësa ideje u bashkua edhe rrjeti kombëtar për të rinjt në Shqipëri, i cili në kuadër të reformës zgjedhore bëri kërkesën për uljen e moshës për të votuar në 16 vjeç. Sipas tyre, ka njësër argumentash se përse duhet lejuar votimi në këtë moshë. Dhe disa prej tyre janë: ulja e moshës së votimit fuqizon demokracinë në Shqipëri, ndërkaq ligji dënon penalisht çdo person mbi moshën 14 vjeç, ndërkohë nuk ju njihet e drejta e votimit deri në moshën 18 vjeç. Sot, ligji jep të drejtë çdo adoleshenti që ka mbushur moshën 14 vjeç të kryejë marrëdhënie seksuale me dëshirë, ndërkohë që e konsideron të paaft për të votuar dhe për të vendosur për veten dhe interesat e tij. Të rinjt bëhen pjesë e politikës dhe forumeve rinore politike para moshës 18 vjeç, por deri në këtë moshë ata nuk lejohen të votojnë. Këto janë vetëm disa nga argumentat që u përmendën gjatë dorëzimit të kërkesës së tyre. Nëse do të ishte lejuar që adoleshentët, pra mosha e votimit, të ishte deri në 16 vjeç, ju do të votonit? Po, unë do të votoja, e kam menduar disa herë këtë, edhe do të më pëlqente shumë si një eksperiencë, mendoj se jam gati për të marrë pjesë në votime, në qoftë se mosha e votimit do t'ulej. Sint? Unë do të kisha shumë dëshirë të votoja, nëse mosha e votimit do t'ishte 16 vjeç. Ndjeheni të përgatitur, të informuar, të përgjegjshëm për të marrë për këtë lloj përgjegjësie, sepse të votosh do thotë të zgjedhësh deputetët, të zgjedhësh qeverinë. Ju personalisht, por edhe jo vetëm ju, mjedisi ku ju jetoni, shokët dhe shoqjet në shkollë, në ambientin e lagjes, qytetit, e kanë këtë lloj përgjegjësie për t'i besuar zgjedhjen e pushtetit? Të votosh është diçka e rëndësishme, kjo është e vërtet, edhe duke qënë se ne nuk e kemi pasur mundësin e votës deri më tani, nuk mendoj se jemi dhe plotësisht gati për ta ushtruar atë, por mendoj që në qoftë 16 vjeçare do të përfshiheshin me votime edhe interesi i tyre do të rritej. Bisedat e përditshme të tona dhe të miqve tanë nuk janë sigurisht për politikën dhe për votën, por që shohim mjaft 16 dhe 17 vjeçare që janë të interesuar në politikë dhe do donin të votonin. Unë mendoj se nuk kemi plotësisht të informuar për sa i përket votimeve, duke qenë se ne nuk e kemi të drejtën e votës dhe nuk kemi interesuar ndonjëherë aq shumë për të hyrë thellë kërkimeve mbi këtë çështje. Shoqëria shqiptare dallohet për një lloj politizimi të skajshëm, pasi në shtëpi prindërit shikojnë lajme, diskutojnë për lajme, diskutojnë për zhvillimet politike. Në Shqipëri ka shumë programe politike, televizionet janë të mbi ngarkuar me programe politike dhe duam apo s'duam, edhe të fëmijët dhe të rinjt bien shpesh në kontakt me këtë lloj informacioni dhe nuk mund të themi që nuk e kanë informacionin. Nuk janë si të rinjt anglezë që nëse një sondazh dikur tregonte që më shumë se gjysma të rinjve nuk e dini kush ishte kryeministri i vendit. Në Shqipëri padyshim që ju e dini. Por sa e njohin të rinjt përgjithësi mjedisin politik? Në ambientin ku jetoni ju? Nuk është se e njohin plotësisht, edhe në qoftë se e njohin, nuk janë të sakta, ndoshta të gjitha informacionet për shkak të burimeve të tyre. Në familje të shqiptare, zakonisht është ajo bindja politike që ushtrohet, që të gjithë brezat në vim ta marrin atë, duke qënë se janë fanatik të këtë një partije politike, dhe kjo ndodhë edhe në komunitetin tonë, shohim shumë të rinë, të cilët ndonë se nuk janë të ashtë informuar mbi një parti politike apo mbi disa çështje politike.
shkojnë dhe pas bindjeve të prindërve të tyre, pra pas bindjeve të familjes. Sini ti, e di kush është sot kryeministri, kryetari opozitës, dhe kush janë politikanët kryesorë në themi, mjedisin politikë shqiptar? Përgjithsisht, po, pas duke qenë se dëgjojmë shpesh... Pa, po, ndi përmendëm, kryeministri është Zoti Rama. Tjetër, Zoti Rama. Kryetari opozitës... Këtu i jemi të qikë tani... Kush është ai zyrtari dhe ai zyrtari? Do të thonë që absolutisht informuar për derisa nuk vendos dot nëse është Sali Berisha apo Lulzim Basha kryetari i Partisë Demokratike. Megjithatë, unë doja të pyesja dhe doja një përgjigje të sinqertë, të cilën nuk e dyshoj padyshim. Nëse ju do votonit sot dhe do shkonit në kutinë e votimit dhe do kishit përballë tre politikanë, kryeministrin aktual Zotin Rama, Zotin Berisha dhe presidentin në largim punditësh Zotin Meta. Këta ka në politik rreth 16 vjetë për para se ju të lindnit. Ju do votonit për ndonjërin prej këtyre? Unë personalisht nuk do të votoja asnjërin prej tyre, duke qenë se ne këtu flasim për uljen e moshës, për një gjenerat të re, gjithashtu do doja dhe një gjenerat të re përsa i përket partive politike, duke, këta janë shumë të vjetër në pushtet, jo në pushtet, por përsa i përket politikës dhe nuk mendoj se ne do të zgjidhnim ndërmjet tyre. Dakordoj me Sindin, ne këtu flasim për uljet të moshës së votimit, kërkojmë të drejtën e votës, por në qoftë se do na jepej mundësia për të votuar midis tyre partive politike dhe figurave politike të Shqipërisë, nuk mendoj se do të votoja. Asnjëra prej tyre nuk më pëlqejnë, idealet e tyre, puna e tyre që kanë bërë, nuk është ajo çfarë ne kërkojmë. Ne jemi të rinj dhe kërkojmë figura të reja politike në Shqipëri, që do t'japin më shumë rëndësi çështjeve politike që kanë të bëjnë me rinin, sepse për fat keq organet vendimarrëse, Këshilli Bashkiak, qeveria nuk i jep sa duhet vëmendje. Në klasën tuaj, ka ndonjë nxënës që është i përfshirë në forumet partiake të PD-s, PS-s, LSI-s, njëni ndonjërin? Po, ka disa prej tyre dhe me sa kemi diskutuar janë ato të cilët familja tyre mbështesin të njëjtën parti. Pra janë të ndërkënuar nga fëmijët e prindërve që janë të angazhuar politikisht, qoftë me njërin, qoftë me tjetërën parti. Po, ose që janë fanatik të një partie, pra që mbështesin. Nëse juve do ju propozohej për të angazhuar në ndonjërin nga partitë, por të përfshirë në jetën politike, edhe pse ju madhat përgjigjen që nuk do votonit, por po këmbgul sërish, do të angazhoheshit si pjestar, si aktivist të ndonjë prej partive që janë aktualisht në mjedisin politik shqiptar? Jo, mua më pëlqen politika, por jo politika dhe mënyra si ajo zhvillohet në Shqipëri, prandaj nuk do të preferoja të bëhesha pjesë e forumeve apo pjesë e partive. Të njëjtën që do thoja, nuk do doja të angazhoja, duke qenë se shpesh shikojmë politikan që në vend se të debatojmë me njëri tjetrin, le të themi, ato thjesht të bërtasin, kemi konflikte të vazhdueshme, nuk e di. Unë në mendimin tim nuk do quaja politikan. Në Shqipëri ka një lloj konservatorizmi apo patriarkalizmi në mënyrën e tjetuarit dhe kjo është përkthyer edhe në mjedisin politik ku jo thjesht krye familjari, por edhe brenda një fisi njerëzit votojnë sipas një interesi që ka njëri prej antarëve të fisit. Dhe nëse babai do ketë një interes për të mbështetur një X deputet, ai do t'i kërkojë të gjithë familjes që të votojnë të njëjtin kandidat. Doja të dija nga ju, duke qenë se jeni të rinj dhe mund të jeni më mendje hapur se sa gjenerata e prindërve tuaj apo edhe më të rriturve të tjerë. Do t'i bindeshit kërkesës së prindit për të votuar një kandidat vetëm sepse ai është pjesë e një grupimi politik që i përket ky kandidat? E di që është pyetje e vështirë, po mua nuk do të më pëlqente të imponohesha nga familja ime për të votuar një kandidat caktuar, edhe në qoftë se ato do t'i premtonin një vend pune. Mendoj se do të shpreja bindjet e mia politike dhe do t'i argumentoja ato siç më pëlqejnë, edhe tani, ndërsa bëhen këto biseda në familjen time, edhe në qoftë se bindjet e mia, pëlqimet e mia në lidhje me politikën janë ndryshe nga familjarët e mi, unë i shpreh ato pa asnjë problemi. Jam shumë dakord me Flavia, nuk do doja që të imponohesha nga familjarët e mi, vetëm për shkak se njëri prej tyre ka interesa të caktuar për veten e tij.
Të flasim sërish për, për votën. Ju thot që doni që t'ju jepet mundësia për t'ju bërë kontribues në zgjidhjen dhe në zgjidhjen e pushtetit, qoftë në nivel vendor, ashtu edhe në nivel qendror. Mirë po ka ca perceptime që janë jo të pakta në mjedisin shoqëror shqiptar që brezi juaj është një brez i pa informuar. Jeni njerëz që rrini tërë ditën lidhur mas telefonit, që shikoni vetëm video në rrjetet sociale, që nuk keni lexuar, që nuk keni informuar, që nuk keni edukatën e nevojshme edhe qytetare. Është vërtet kjo? Nuk është e vërtet, brezion vërtet është shumë i dhënë pas teknologjisë, por ne mund ta përdorim edhe për tu informuar atë. Nuk mund ta përdorim vetëm për argëtim. Dakorcohem me Sindin, ka shumë 16-17 vjeçar cilët nuk kanë interes për politikën, nuk interesojnë fare për çështjet, por ka dhe të tjerë të cilët kanë interes, të cilat i ndjekin ato dhe me pak analizë dhe me pak punë, ato e kanë të mundur që të bëjnë një analizë të saktë për të zgjedhur një parti politike. Ju përmendët edukimin qytetar. Edukimi qytetar dhe ulja e moshës së votës lidhen shumë me njëra tjetrën dhe e përforcojnë njëra tjetrën. Në qoftë se do të ulej mosha e votimit, ne do të kishim mundësi që ato që ka i mësojmë në klasë apo në komunitet, ti kryenim dhe në drejt për drejt. Do me thënë, ju mendoni që brezi juaj është mjaftueshëm i përgjegjshëm për të marrë përsi për përgjegjësin, për të hedhur votën, për të vendosur se kush do tjetë kryeministri Shqipërisë? Pa tjetër që brezion mund të marrë këtë përgjegjësin bisupe, ashtu si 16 vjeçarët sot mund të marrë një kartë identiteti, mund të ngasin shumë mirë makinën, pavarësisht se nuk mund të marrin patentën në këtë mosh, mendoj se janë mjaftueshëm të përgjegjshëm dhe të zhvilluar për të votuar. Dhe një pyetje të fundit. Ju besoj keni opinionin tuaj mbi mënyrën se si bëhet politikë në Shqipëri, keni opinionin tuaj mbi problemet ekonomike dhe standardet demokracisë në Shqipëri, dhe besoj që keni ndjekur zhvillime ku her pas her të ri dalin edhe në protesta, kryesisht studentët. Ju personalisht, por edhe komuniteti të rive që ku bëni ju pjesë, për çfarë arsye do të dilte sot në rrugë për të protestuar? Do ndiqte një parti politike, apo nëse do flasim për një mënyrë hipotetike, një format i ri politik do mund të tërhiqte këtë gjenerat drejt një aksioni të ri politik? Nuk e di sa u kuptuam. Është vërtet që do të ishte më e thjesht që kjo gjeneratë e re, më të rinë do të ishin më të thjesht për të manipuluar, për të tërhequr nga parti të ndryshme politike, por gjithashtu mendoj se të rinë tashmë kanë kuptuar këtë truk, edhe nuk do të ishin më aq të thjesht të manipulueshëm, pra në qoftë se do të ngrihej një kauz për cilën do bëjë një protest, nuk mendoj se do të ishte pjesë politike, do të kishte ndërhyrje politike, por do të ishte vërtet mendimi i të rinëve që kanë ato për çështjet të cilat ato i prekin. Nëse do të ftonte për t'u bashkuar në protest një nga partitë politike, siç ka ndodhur, Partia Demokratike organizoi një protest në datën 7 korrik dhe do rikthehet në rrugë në shtator. Mendoni se mund t'i bashkoheni? Jo, nuk besoj se do t'i bashkohem asaj proteste, nuk ka të bëj asnjë nga ato gjëra që kjo protest do të arrijë që do të më prekte mua dhe interesat e mia, por edhe të moshatarëve të mi. Mendoj se një protestë e ngritur nga vetë të rinë, nga studentët, siç ishte edhe pak vite më parë, do të ishte shumë produktive dhe do të na sillte ne vërtet frytet që ne kërkojmë. Por nëse në mjedisin politik shqiptar do linte një lëvizje e re politike, do të ishte një motiv më shumë për të tërhequr dhe angazhimin e të rinjve? Në qoftë se do të kishte një lëvizje të re politike, pa tjetër që po, sepse ne e përmëndëm me këta persona që sot meren me politik, duke që nëse kanë kaj shumë vite që e bëng të gjë dhe nuk i përkasim brezit tonë, as ne nuk jemi të interesuar rreth politikës aktualisht. Me gjithat e sot folëm për çështjen e mundësis dhe të drejtës së votës për 16 vjeçarët,
dhe jo thjesht mundësinë e përfshirjes së tyre në politikë, pasi përfshirja në politikë ka qenë një gjë që nuk është mohuar, por e drejta për të vendosur përmes votës është ende një gjë e palejuar me kushtetut. Nëse çështja e uljes së moshës për të votuar do vi dhe do të shndërohet një çështje të debatit publik, mendoni që vetërinjt do mund të kërkojnë këtë të drejtë nëse mendojnë që u takon? Po, kjo ka filluar të bëhet pjesë e debateve dhe shohim që shumë të rinjt, siç jemi edhe ne këtu, kanë filluar të marrin pjesë në këto debate duke kërkuar të drejtën e votës. Po çfarë ndodh në botë? Cilat vende e kanë miratuar votimin për 16 vjeçarët? Nga një kërkim që stafi i programit për të realizoi, rezulton se shumë vende kanë miratuar uljen e moshës për të votuar në 16 vjeç. Deri më tani rezulton se më shumë se 15 shtete të Shteteve të Bashkuara të Amerikës tashmë lejojnë 17 vjeçarët të votojnë në zgjedhjet paraprake për të emëruar kandidatët për president, kongres dhe guvernator. Për shembull, adoleshentëve në 7 nga 16 lande përbërëse të Gjermanisë u është dhënë drejta e votës në moshën 16 vjeçare në komuna dhe zgjedhjet rajonale. Sërish në disa kantone të Zvicrës u është dhënë drejta e votës në moshën 16 vjeçare për zgjedhjet komunale dhe zgjedhjet rajonale. Suedia i ka dhënë të drejtën e votës 16 vjeçarëve në zgjedhjet e Këshillit të Kishës Famullitare, ndërkohë që mosha e votimit në zgjedhjet parlamentare është 18 vjeç. Gjithashtu, edhe Austria, Skocia, Norvegjia, Argentina, Brazili, Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës gëzojnë këtë të drejtë për zgjedhjet vendore apo edhe ato kombëtare. Po cili vend e aplikoi për herë të parë votimin për 16 vjeçarët? Në vitin 2007, Austria u bë vendi i parë që lejoi 16 dhe 17 vjeçarët të votojnë në zgjedhjet kombëtare, me ekskluzivitetin e zgjeruar që u konsumua për herë të parë në zgjedhjet e Parlamentit Evropian të vitit 2009. Në Austri, 16 dhe 17 vjeçarët mund të votojnë në të gjitha zgjedhjet lokale, rajonale, kombëtare dhe zgjedhjet evropiane. 5 nga 9 lande përbërëse të Austrisë lejojnë 16 dhe 17 vjeçarët për të votuar në zgjedhjet vendore tani më prej disa vitesh. Përvojat kanë qenë aq të mëdha sa qeveria federale mori nismën për uljen e moshës së votimit në 16 vjeç, si në zgjedhjet kombëtare, ashtu edhe në ato të BE-s. Idenë mbështeti kancelari federal Alfred Gustenbauer, ndërsa qeveria përgatiti legjislacionin duke aplikuar uljen e moshës së votimit në vitin 2006. Eksperiencat e deritanishme tregojnë se të rinjt janë absolutisht të gatshëm për të marrë pjesë aktive në shoqëri. Reduktimi i moshës së votimit në 16 vjeç jep të rinjve një mundësi të madhe për të marrë pjesë në vendimarrje. Zgjerimi të drejtës të votës për 16 dhe 17 vjeçarët përputhen me faktin se mbushja e moshës 16 vjeç ka një rëndësi të veçantë në kulturën e shumë shoqërive. Për shembull, në moshën 16 vjeç, qytetarët mund të drejtojnë makinën, të paguajnë taksa dhe për herë të parë të punojnë pas një kufizim orari. Një tjetër argument që është përdorur nga shoqata kombëtare për të drejtat e rinisë ishte se kjo është një çështje drejtësie. Pra, kur nuk mund të votojnë deri në moshën 18 vjeç, disa qytetarë nuk do të kenë mundësi të votojnë për kryebashkiakun e tyre derisa të jenë pothuajse 22 vjeç. Mbështetësit e votës së 16 vjeçarëve në Danimark bën një studim të detajuar për këtë çështje. Bazuar tek studimi i tyre rezulton se grupmosha e 18 vjeçarëve kishte shumë më tepër gjasa të merrte pjesë në votime për herën e tyre të parë sesa 19 vjeçarët, dhe se çdo muaj moshës shtes në ato vite rezultonte në një rënje të pjesëmarrjes në votimet e para. Lejimi i 16 dhe 17 vjeçarëve për të votuar në zgjedhjet lokale do të mundësonte atyre të votojnë përpara se të largohen nga shtëpia dhe shkolla e mesme dhe të krijojnë një zakon të votimit gjatë gjithë jetës. E njëjta gjë konstatohet edhe nga një studim në Austri, ku dëshmit konfirmojnë se shtrirja e të drejtës së votës për njerëzit pasi të mbushin 16 vjeç promovon pjesëmarrje më të madhe për votuesit për herë të parë dhe me kalimin e kohës kjo shndërrohet në një zakon që zbut masën e bojkotit apo indiferentizmit në zgjedhje. Bazuar në përvojën e Austrisë, konfirmohet gjithashtu se 16 dhe 17 vjeçarët janë të gatshëm të kontribuojnë në vendimarrje të shëndosha dhe pjesëmarrje cilësore në demokraci.
Argumentat që grupimet të ndryshme shoqërore përdorin në disa vende të botës për të mbështetur uljen e moshës së votimit deri në 16 vjeç, janë se në atë moshë në shumë vende evropiane, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njerëzit mund të drejtojnë një automjet dhe të gjejnë një punë. Ata paguajnë taksa mbi të ardhurat e tyre. Por çfarë ndodh në SBA? Amendamenti 26 i Kushtetutës së SBA-s vendos moshën e votimit në 18 vjeç. Kjo, para ratifikimit të amendamentit në 1971-shin, ku shumica Amerikanve duhej të ishin të paktën 21 vjeç për të votuar. Por disa adoleshentë në Shtetet e Bashkuara mendojnë se mosha aktuale e votimit është e padrejtë, dhe ata po bëjnë presion për ndryshim. Përpjekjet e tyre kanë pasur sukses në një pjesë të vogël të qyteteve në SBA. Për shembull, Berkeley, Kaliforni dhe Tacoma Park, Maryland, të dyja lejojnë 16 vjeçarët të votojnë në zgjedhjet lokale. Pas kësaj arritje, votuesit në San Francisco, Kaliforni, po konsiderojnë gjithashtu uljen e moshës së votimit që këtë vjesht. Në nëntor, banorët do të votojnë dhe nëse do të lejojnë 16 vjeçarët të votojnë në zgjedhjet lokale, atëherë San Francisco do të bëhet qyteti i parë i madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ul moshën e votimit në 16 vjeç. Përveç disa partive politike që mbështesin idenë të votuarit që në moshën 16 vjeçare, ka edhe organizata ndërkombëtare siç janë të gjelbrit, Alianca e Lirë Evropiane, që mbështet gjerësisht uljen e moshës së votimit. Po përveç kësaj, ka edhe organizata, sindikata, parti politike që janë kundër votimit në një moshë kaq të hershme. Ato e mbështesin tezën e tyre duke dhënë disa argumenta se të rinjt në moshën 16 vjeçare nuk janë mjaft të pjekur për të votuar. Ata ndikojnë nga media, miqtë dhe prindrit. Sipas disa sondazheve të opinionit, të rinjt janë kundër uljes së të drejtës së votës. Të rinjt nuk dinë mjaftueshëm për BE-n, partitë politike, programet e tyre, si edhe kushtet politike dhe sociale për të qenë në gjendje të votojnë. E drejta e votës është një përgjegjësi e madhe. Adoleshentët duhet të lejohen të jenë të rinj, pa pasur detyrimin të bëhen të përgjegjshëm si të rritur.